Atëher kur pritej që të kishtë edhe një normalizim të uh, gjithë situatës dhe tensioneve në veri uh, të Kosovës, duket se është rindezur dhe është rinisur tensioni në veri të Kosovës, uh, madje pezullohet dhe mësimi në të gjitha shkollat. Ditën e hën ka nisur me tensione në veri dhe forcat të shtuara nga këfori janë parë në mëngjes në dy komunat veriore. Grupet qytetarë serbë umblodhen para ndërtesës së komunës në Leposavic për të kundërshtuar marën e pushtetit lo lokal nga këretari i rri shqiptar Lurzim Hetemi. Në Zveçan është vendosur një gard metalik i cili ka blokuar rrugën që qëndre ndërtesës së komunës miqë, Dhe si që raportohet, policia e Kosovës ka hedhur gaz lotë cilës për qëpërndarë qytetarët pasi tentuan të hynë në objektin e komunës së zveçanit. Nesër, në gjitha shkollat në veri të Kosovës për shkak të pranisë së policisë me mjetët plota luftarake, mësim dhënsit dhe nëzënsit nuk janë në gjëndje që ta zhvillojnë mësimin dhe shmarë vendimi që të ndërpritat thuet në deklaratën e shefit të administratës së shkollës për Republikën e Kosovës, Ivan Zaporazoc. Êshtë um, rëndësishme që të uh, të ndalimi pak përveç këti njoftimi, pra nga dita e sot me shkollat pa. në veri të Kosovës nuk do t'jendë hapura, nëzënsit nuk do t'mundë ndo t'shkojnë në banka. Me gjitha të, gjithë kjo situatë tensionuar është kritikuar nga gjithë trupat diplomatik, institucionet, një pjesë madhe të institucioneve përëndimore, edhe për shkak se gjithë kjo, kjo situate tensionuar nuk shqonë në fakt asë gjë kundi duke qenë se Kosova ka qenë në qenër të vëndëmëndjes. Me gjitha të, do të pritet dhe do të mbeteni me Euronews për të partë uhum. gjitha zhvillimet në vazhdim.